shkak të numrit të madh të çështjeve. Ndodh shpeshherë që mund të kesh qoftë edhe një nen në një ligj për ta ndryshuar, për shkak sepse bën pjesë në ato setin e parakushteve, të kritereve që duhen parë. Shtuar këtu, në mungesë edhe të një komunikimi, ditën e enjte, kur kemi pas konferencën e kryetarëve, dua të rikujtoj, unë nuk bëj ultimatume, nuk jam natyra e njerëzve që bëjnë ultimatume, por kam bërë një kërkesë kolegëve deputet të Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike që të reflektojnë sa i përket detyrimit që kanë për të zbatuar vendimin e Kuvendit të Shqipërisë për ngritjen e Komisionit të Posaçëm të Reformës Administrative Territoriale. Pra, kemi rënë dakord, kemi ngritur një komision. Kemi rënë dakord që kemi vendosur parimin e paritetit, të barazisë.